Ti them, Asalamu alaikum, mirë mbrëma, mirë se erdhe, Nada Dostit. Aleikum salam. Mirëmëngjes. Përshëndetje Nada, për ty, si je, si po kalon këtyre ditëve? Mirë, faleminderit, alhamdulillah. Si kam ti? Mirë, alhamdulillah, mirë, kështu në përgjithësi edhe unë. Po thosha se u hutova pak në fillim se fillova pa ndonjë kështu ilahi ose diçka që do të na shoqëronte dhe mbeta duke dëgju veten, po alhamdulillah, mirë, po shpresoj të jemi në rregull dhe vetëm me bisedën kështu. Mirë Nada, pra prezantova je një gazetare, aktiviste dhe domethënë do të flasim për dimensione të ndryshme në të cilat je angazhuar, por si më kryesore kemi marrë temën e raportit evropian për islamofobinë në Europë përgjithësi, por do të specifikojmë pastaj për mediat shqiptare. Por si fillim Nada, të flasim pak për islamofobinë, se çfarë është ajo, ndoshta ta sqarojmë pak se mund të ketë dikush nga motrat që mund të mos ketë njohuri si term e ka dëgjuar, por se çfarë nën kupton më saktësisht mund edhe të mos ketë njohuritë e duhura. Po, atëherë fjala islamofobi ose termi islamofobi nën kupton frikë, parajgjykim, urrejtje ose diskriminim ndaj islamit ose muslimanëve, që shpesh bazohet në keq informim, në stereotipe dhe përgjegjësime të padrejta. Islamofobia ndryshe njihet edhe si racizëm antimusliman, pasi që në fakt fjala frikë nuk është e duhura, madje ka edhe kritika rreth termit islamofobi, sepse më shumë se sa frikë është urrejtje. Në fakt është urrejtje, pra urrejtje ndaj muslimanëve apo ndaj islamit. Gjithsesi, si shfaqet kjo urrejtje? Kjo mund të shfaqet duke i paraqiten muslimanët si të rrezikshëm, apo si ekstremist, ose si të prapambetur. Diskriminimi mund të ketë për shembull diskriminim në punë, në arsim, në media apo në institucione. Shfaqet me tallje apo me gjuhë me dhunë verbale ose fizike. Gjithashtu mund shfaqet edhe si sulme ndaj simboleve islame ose identiteteve islame, siç janë për shembull xhamia, ezani, hijabi, mjekra e tjerë. Por nga buron islamofobia, zakonisht nga ajo që është kryesore është edhe keq interpretimi i islamit apo mos njohja e muslimanëve konkretisht. Buron edhe nga mediat që lidhin fen me terrorizmin, dhe kjo domethënë sidomos pas 11 shtatorit, me ngjarje politike dhe konflikte globale dhe me mungesën e dialogut ose me njohjen reale të muslimanëve apo të islamit në vetvete. Po, mirë Nada, por a mund të kesh përdore të theme edhe nga ata që kanë njohuritë e duhura për islamin, por duan ta deformojnë, ta paraqesin në një mënyrë tjetër nga ajo çfarë është në të vërtetë, mënyrë që t'i bëjnë të tjerët që kanë më pak dije, më pak njohuri, pra që të besojnë se ata që e paraqesin ashtu është si e paraqesin ata. Po, mund të ndodh, kjo ndodh mund të ndodhë për arsye të ndryshme. Mund të ndodhë për arsye lobi, për shembull për arsye le të themi disa individë të cilët janë sponsorizuar nga ideologji të caktuara dhe i shërbejnë domethënë këtyre ideologjive, edhe pse ndoshta ato thellë vetëm në vetvete ndoshta nuk i besojnë madje ato gjë që thonë, ne kemi raste edhe në realitetin tonë shqiptar që kemi plot islamofoba, që ndoshta janë musliman ose me origjinë ose me emër musliman. Mirë po, cilët janë punësuar le të themi nga disa ideologji, për të cilëve marrin fonde, marrin buxhet dhe thjesht i shërbejnë domethënë këtyre ideologjive. Pra mund të ndodhë. Mund edhe që këto parajgjykime mund të jenë të bazuara, por mund edhe mos jenë të bazuara. Pikërisht, por domethënë fatkeqësia këtu është Nada më shumë se ndoshta gjejnë terren, gjejnë grupe të njerëzve që i besojnë edhe vazhdojnë aty pastaj atë lobimin e tyre, ndoshta me atë sa mund ta përhapin. Po, e vërtet, kanë gjetur dhe besoj se do vazhdojnë të gjejnë. Po, pikërisht, po. Po media shqiptare, për shembull, Nada, si qëndron në këtë drejtim, për shembull, të kalojmë tek media pak. Sa i përket pranisë së islamofobisë, kështu në përgjithësi ti si gazetare si e sheh, pastaj do të ndalemi tek raporti. Po. Atëherë, nëse do të fokusohemi ke islamofobia paktën për vitin 2024, për Shqipërinë për shembull veçanti, në këtë vit, gjatë vitit 2024, në Shqipëri ndodhi një ngjarje e rëndësishme kombëtare, politike dhe shoqërore, siç ishte për shembull inaugurimi i xhamisë Namazjas në kryeqytetin e Tiranës, që është një nga xhamitë qendrore më të mëdha në Ballkan. Kjo ngjarje në media u shoqërua nga një debat i gjerë dhe intensiv me nuanca turkofobe, në vend që për shembull t'i lejoj komunitetit musliman të festonte,
po komuniteti musliman u sulmuha dhe kjo retoriku karakterizuar nga gjuha e urrejtjes islamofobe dhe krahas narrativës antiturke. Gjatë vitit 2024, islamofobia gjithashtu drejtua kryesisht kundër komunitetit musliman, duke i referuar vendeve dhe praktikave të tyre të shenjta, siç është Ezani, dhe në veçanti kundër grave muslimane me shami, pra me hijab. Pas medjave konvencionale, pra medjave tradicionale kryesore, hapësira online, përfshirë këtu edhe portalet e lajmeve dhe rrjetet sociale, mbeten qendra kryesore për promovimin e gjuhës së urrejtjes antimuslimane. Mirë po nga kush përhapet më shumë islamofobia në mediat shqiptare, zakonisht përhapet nga gazetarët, politikanët, figurat publike, por edhe nga qytetarët e thjeshtë të cilët përhapin ndjenja antimuslimane. Kjo do të thotë se përket fushës medias, gjithashtu ka pas edhe për shkak të luftës së Izraelit në Gaza, ka pas edhe në media një rritje të islamofobisë në diskursin publik, duke çuar në gjykimin e deklaratave të politikanëve me standarde të dyfishta. Po dhe media në përgjithësi kanë treguar standarde të dyfishta kur kanë raportuar gjenocidin në Gaza. Sigurisht, po, pra, domethënë kanë pasur shembuj të ndryshëm se si kanë raportuar mediat shqiptare, me shumicë më duket nata kanë qenë kështu, domethënë që kanë anuar nga ajo që nuk është tamam e vërteta e duhur, domethënë nuk e kanë paraqitur në mënyrën siç është në realitet, apo jo. Apo ka pasur media ndoshta që nuk kanë anuar, kanë transmetuar atë që domethënë veç është vërtetuar se si është. Varësisht, varet nga lloji medjave, zakonisht këto mediat që kanë tendencë islamofobe, pro-perëndimore, pro-Izraele këto, e kanë raportuar ashtu siç ju ka interesuar. Më falni, por gjithashtu ka pas edhe media muslimane, për shembull, media me burim nga agjenci turke, siç është për shembull TRT-ja, ku do unë punoj, për tërë të Ballkanin, të cilat e kanë raportuar gjenocidin ashtu siç është, ashtu siç duhet, ashtu siç i takon, siç e ka hak të flitet për gjenocidin në Gaza. Po, se shumë herë për shembull edhe mediat në Kosovë janë kritikuar ata në këtë rast sepse kanë pasur anim, nuk kanë transmetuar të vërtetën siç është. Dhe shumë herë edhe janë kritikuar për shembull nga muslimanët, por si do të mund ta arsyetojë ai raportimi i tyre, për shembull në aspekt themi profesional kështu. Unë nuk e kam shumë qartë realitetin e medjave në Kosovë, po besoj, domethënë mendoj se është diku i përngjan domethënë edhe me mediat në Shqipëri. Megjithatë në Kosovë kemi disa media muslimane, të cilat kanë bërë goxha punë domethënë në këtë aspekt për ta portretizuar, për ta raportuar gjenocidin ashtu siç duhet. Kështu që janë për të vlerësuar domethënë si media, pavarësisht domethënë gjitha politikave, po ka pas edhe media që financohen, kanë buxhet, marrin buxhet nga disa ideologji, domethënë që ndoshta nuk e vlen të përmendem në këtë rast. Mirë, po nuk e kanë bërë raportimin ashtu siç duhet, kanë bërë duke anuar nga politikat pro-izraelite. Dhe të tilla lajme, të tilla media mendoj se duhen bojkotuar. Unë personalisht i kam bojkotuar, përsa e kam pas ftesë për intervista, ftesë për raportime. E kam vënë si kusht, domethënë nga 2023, nga tetor 2023 deri tani, ja kam vënë si kusht vetes apo si le ta themi jam betuar domethënë vetes që mos pranoj ftesa nga media të cilat janë pro-izraelite dhe kanë bërë raportim pro-izraelite dhe ja kanë bërë në mënyrë të qartë. Domethënë pavarësisht se raportimi im ka qenë për tema të ndryshme, për shembull, ti di domethënë që pak a shumë raportoj për evente që ndodhin Turqi, qoftë tërmet, fatkeqësi etj. Pavarësisht se kjo s'ka të bëjë domethënë me luftën e Izraelit në Gaza, vetëm për këtë arsye i kam refuzuar dhe ua kam bërë të qartë, ua kam thënë që arsye pse nuk pranoj domethënë të shfaqem në median tuaj është për arsye të qëndrimit që ju keni mbajtur ndaj gjenocidit në Gaza. Ashtu, me të vërtetë. Pra mendoj se duhet mbajtur një qëndrim, nuk duan shpërndar, minimumi që mund të bëjmë është të bojkotojmë të tilla media. Dhe të promovojmë mediat të cilat flasin haptazi, mediat muslimane, mediat pro-palestineze, duhet t'i mbështesim, t'i përkrahim, t'i shpërndajmë, t'i mbështesim disi. Po, pra, gjithsesi. Mirë, pra, sa i përket islamofobisë nata, që tham se do të jetë tema jonë kështu kryesore e këtij emisioni, do të flasim pak për raportin evropian të islamofobisë, pjesë e cilit e ke bërë për Shqipërinë, më duket, apo si, cili ka qenë roli yt këtu, të na saktësosh?
Po, është vërtet, unë jam autore për Shqipërinë, kam qenë autore për 3 vite radhasi, për vitin 2020, 21 dhe 22, pas të bërë një pushim vitin 2023 dhe u riktheva tani në vitin 2024. Pra është për të 4-ën herë po bëj domethënë raportin si autore e raportit të Shqipërisë. Pra bashkëautori të themi për raportin e përpran të islamofobisë. Ky raport unë kam ndjekur faktikisht që në fillimet e veta, që në vitin 2015 kur u votua për herë të parë, e kam lexuar vazhdimisht, domethënë veçanërisht janë fokusu normalisht ke Ballkani, ke Shqipëria, Kosova, Maqedonia e Veriut. Mirë, po e kam ndjekur domethënë edhe mund të flas domethënë pak më me kompetencë dhe më gjatë në lidhje me raportin. Atëherë ky raport është një nisëm, është një projekt që me këtë edicionin e 10, pra nga viti 2015 deri në 2024, 10 vite raportim, shënon një dekadë kërkimesh sistematike dhe të pavarura mbi racizmin antimusliman në mbar Evropën. Është një ndër veprat të referuese më autoritare për të kuptuar se si funksionon islamofobia si një fenomen strukturor dhe politik, duke formësuar ligjërimin publik, kornizat e politikave dhe praktikat institucionale në të gjithë kontinentin e Evropës. Gjatë 10 viteve të fundit, raporti ka dokumentuar modele që dikur mohoshin ose shpërfilleshin, duke zbuluar islamofobin jo si një problem episodik, jo pra si një rast apo si një episod sporadik, por si një formë e qëndrueshme dhe evoluese e racizmit antimusliman, e ngritur në shoqëritë evropiane. Po, çfarë do të thënë gjetjesh ke parë nga ky raport, Nada, për shembull për Europën, në cilat vende është bërë në për të gjitha vendet, ke një uri se si qëndron për shembull në Gjermani, në Austri, ndoshta në këto vendet pak më të njohura evropiane, apo e keni të përgjithshëm kështu raportin? Po, raporti është edhe i përgjithshëm, por edhe i specifikum për vendet, për të gjitha vendet evropiane, për shtetet kryesore evropiane, po edhe për Ballkan, përfshi dhe Ballkanin normalisht. Po, në Europë për shembull si qëndron gjendja? Po. Disa nga gjetjet, për shembull, është e pari herë kryesore është rritja e diskriminimit, për shembull sipas Agjencisë së BE-s për të drejtat themelore që gjendet në Francë, 47% e qytetarëve musliman kanë përjetuar diskriminim në 5 vitet e fundit, që tregon pra një rritje prej 39%. Gratë muslimane, veçanërisht ato që mbajnë veshje fetare, për shembull jo vetëm hijabin, por edhe abaja ose krahët e gjata, domethënë, përballen me nivele më të larta të përjashtimit. E dyta është se rritjet e krimeve të urrëties kanë qenë më të theksuara, për shembull një organizatë monitoruese në Mbretërinë e Bashkuar, që quhet Telmama, ka regjistruar numër më të lartë të incidenteve antimuslimane që nga fillimi i monitorimit, dhe rritjet e ngjashme u raportuan në shumë shtete të tjera evropiane. Një tjetër gjetje është normalizimi i narrativave të ekstremit të djathtë, për shembull partitë ekstrem të djathtë forcuan ndikimin e tyre politik në vende si Austria dhe Holanda, ndërsa aktorët kryesor politik përqafuan gjithnjë më shumë retorik përjashtuese mbi migracionin dhe sigurinë dhe identitetin kombëtar. Një tjetër gjetje është stigmatizimi i nxitur nga media. Pra kjo puna medias nuk do vetëm Ballkan, nuk do vetëm në Shqipëri, po edhe në gjithë Evropën, dhe për tretisimet sistematike negative të qytetarëve musliman në mediat kryesore evropiane, përforcuan frikën publike dhe legjitimuan politikat diskriminuese. Dhe një sektor, një fushë e cila është gjithmonë në presion është arsimi. Ndalimet e hijabit dhe abajas, ose siç e përmendëm më përpara, të krahëve të gjata, u zgjeruan në Francë, në Itali, në Danimark dhe një pjesë të Rusisë, ndërsa studentët musliman raportuan ngacmime në rritje dhe pra domethënë jo vetëm studentët muslimane që mbajnë hijabin apo simbol apo identitet musliman, por edhe student meshkuj, të cilët ndoshta kanë ngjyrë ose ngjyrë ndryshe, domethënë ose emra ndryshe, emra musliman. Kanë pësuar budizëm, ngacmime në rritje dhe kufizime të lirisë akademike, siç e dim disa profesorë domethënë janë larguar nga vendet e tyre të punës vetëm për shkak të qëndrimit të tyre pro-palestinez. Veçanërisht në lidhje me këto prenotësimet e tyre rreth Palestinës. E herë 2024 përmbyllet me rekomandime urgjente që janë se qeveritë evropiane duhet njohin zyrtarisht racizmin antimusliman në planet kombëtare të veprimit kundër racizmit. Duhet të rishikojnë kornizat kundër terrorizmit që shënjestrojnë në mënyrë disproporcionale qytetarët musliman.
duhet të mbrojnë lirinë e shpresë dhe tubimit, siç ishte në rastin e tubimit pro-palestines në disa kryeqytete kryesore të Evropës, dhe të forcojnë koalicionet e shoqërisë civile përmes financimit dhe bashkëpunimit. Mirë. Nada, do me thonë, këto janë gjetje, do me thonë që janë bërë sa i përket raportit. Mirë, po, keni informacione për shembull se a kanë hastur në vendin e duhur, a është ndërmarrë diçka për shembull ndaj këtyre rasteve për t'i ndërshkuar ose për t'i sankcionuar sipas ligjit, apo thjesht kur është në pyetje muslimani, do me thonë, hasin vesh shurdër këto ankesat ose paraqitjet që bëhen për shembull sipas ligjit. Apo thjesht do të thonë raporti bëhet vetëm për të identifikuar problematikat, mirë po nuk shkon më tutje se apo ndërshkohen ato padrejtësitë që bëhen ndaj muslimanëve për shembull në raste të ndryshme që i përmende. Po, raporti nuk e mbulon këtë pjesë, megjithatë ne po përpiqemi, kemi 10 vjet që përpiqemi të lobojmë, sidomos 2 editorët kryesorë të raportit janë përpjekur të lobojnë, domethënë në instanca të ndryshme deri në Parlamentin Evropian, deri diku një arritje që ne quajmë si arritjen tonë, domethënë, është kjo puna e legalizimit të ditës ndërkombëtare të islamofobisë, që është me 15 mars, dhe kjo është një domethënë arritje e raportit. Për shkak domethënë të lobimit vazhdueshëm që kemi bë. Mirë, po nuk e monitorojmë këtë pjesë më pas në sa të ndeshkonës, sepse kjo është në nivel personal, individuale të jemi, zakonisht autorët e secilit raport, për secilin dhe zakonisht ato i monitorojnë këtë gjë, po mbetet prapë në nivel individual. Për shembull, kush e ka ditur që unë jam autore për Shqipërinë, më është dërguar më për shembull për raste konkrete, për incidente konkrete, dhe kam ndjekur atë rastin deri në fund. Për shembull, kam kontaktuar me personin i cili ka busuar sulm islamofob, për shembull, kam pyetur nëse do të shkojë deri në fund kësaj çështje, do të ndërmarrë hapa legale apo do ta bëjë publike në media. Do të thënë varësi të rastit, varësi të personit të viktimës në thonjza të islamofobisë, vetë personi ka vendosur për shembull ta bëjë publike ose jo, ka vendosur të shkojë pas anës ligjore ose jo, dhe domethënë kjo na ka mbetur në dorë. Njëjta gjë domethënë se më ka ndodhur për rastet të Kosovës, e kam drejtuar autorëve të Kosovës, ose për Maqedoninë e Veriut, kam drejtuar atyre dhe ato e kanë ndjekur më pas rastin, po mbet vetëm në nivel individual më shumë. Po, pikërisht. Mirë, meqense e përmendë Shqipërinë, raportin evropian përgjithësi, por për Shqipërinë tani Nada të na thuash se si qëndron situata atje. Atëherë përmendëm punën e Namazjas, që ishte domethënë një problem, një incident, një nga incidentet kryesore, domethënë sepse u shoqërua me sulme turkofobe, islamofobe. Pas për shembull nëse do flisnim për çështjen për fushën e arsimimit, për shembull fushën e arsimit dhe kërkimit, keq informimi dhe shtrembërimi i historisë në tekstet shkollore, kjo është tipike, domethënë ndodh gati çdo vit. Ky lloj shtrembërimi manifestohet përmes racizmit të antimusliman dhe përbuzjes ndaj subjekteve turke, veçanërisht kur bëhet fjalë për perandorinë osmane. Dhe siç tregon ky raport, islamofobia është në rritje edhe në diskursin publik. Pas gjenocidit të Izraelit në Gaza, duke qenë në gjykimin e deklaratave të politikanëve me standarde të fyshta, për cilën edhe përmendëm folëm edhe më lart. Po, pikërisht. Po, në mediat përgjithësi për shembull që janë më të njohura kështu, Nada, ka raste të islamofobisë apo debatet që bëhen për shembull për tematika të ndryshme, shihet aty tendencë për shembull për të vënë islamin në një pozitë çfarë ndoshta nuk i takon ose nuk është në të vërtetë, por ajo tendenca për ta paraqitur në atë formën jo më të mirën e mundshme. Po kjo ndodh veçanërisht nga ato media të cilat ne domethënë i quajmë media islamofobe, madje edhe në raport kemi një listë me organizata, me persona dhe me media islamofob, të cilët ne kemi domethënë quajtur islamofob dhe kemi listuar gjithë aty, sepse ato vetë janë prenoncuar të tillë, domethënë nuk është ndonjë akuzë apo ndonjë shpifje, domethënë është persona të cilat ose media të cilat njihen si të tilla. Kemi dy lloj, domethënë burimesh, nëse mund të quajmë, që janë vetë mediat që e krijojnë këtë lloj islamofobi përmes emisioneve, programeve, deklaratave që bën, sepse këto media domethënë dihet se nga pagun, zakonisht kështu ndodh, domethënë ai që të paguan, ai edhe të imponon politikat, imponon dhe ideologjit, kështu që edhe mediat janë detyruar që
që përshtaten këtyre politikave. Pra, pikërisht. Dhe e dyta, kategoria e dytë nuk janë mediat, po janë vetë islamofobët, të cilët këto mund të jenë politikanë, mund të jenë gazetarë ose persona publik, të cilët pavarësisht se media për shembull emisione mund të jetë për islamin në formë shumë pozitive ose tema mund të jetë shumë e përgjithshme, ata sillen tema po tek islami, po tek islamofobia, sepse siç e përmendëm më përpara, paguhen nga lobi islamofob dhe duhet ta bëni një punë, një detyrë, një profesion, se që ata duhet ta bëjnë dhe e aplikojnë edhe e bëjnë. Ka media dashakeqëse domethënë islamit, po ka persona dashakeqëse të islamit, po ka për arsyet e tyre, siç përmendëm më përpara, nga lobimi, nga sponsorizimi ose nga mos informimi, ka atë që bëjnë edhe nga ignorancë ose mos informimi. Mirë po, realiteti shumë herë më mirë se sa që ka qenë, në fillimet... Ka përmirësim, domethënë nga vitin vetë vren që ka përmirësime, apo jo? Po, ka vetë përmirësime, qoftë edhe në prezencën e muslimanëve në media. Po, pra, ndoshta i ka kontribuar kjo, Nada, prezenca që e the edhe ti, më shumë e muslimanëve në media kështu, më shumë i shohim në për debate, në për emisione, në për intervista, që ndoshta e paraqesin ata në e vërtet të islamit. Po mendoj se po, sepse më përpara flitej në emër të islamit, flitej në emër të muslimanëve, po tashmë janë vetë muslimanë që flasin në emrin e tyre. Dhe është ndruar domethënë narracioni, është sepse kur flet në veten e parë, flet edhe si eksperiencë, flet edhe me shumë kompetencë. Dhe kemi goxha pjesëmarrë të muslimanëve, qoftë teolog, qoftë teologe, femra meshkuj, ose profesionistë të fusha të ndryshme që po japin kontributin e tyre, po ngrinë zërin, po flasin dhe po flasim me verbat e tyre, le të themi. Ashtu me të vërtet. Po në anën tjetër, Nada, ndonjëherë ndoshta në Shqipëri nuk e di sa është evidente, por në Kosovë në disa raste në media kemi tema në të cilat janë të përfshira muslimanët, flitet për islamin dhe janë të përfshirë mbase besimtarë, thonjza që nuk shkojnë sipas rregullave tamam me islamin dhe ata flasin për islamin. Domethënë paraqiten si përfaqësues të islamit në një farë forme dhe i dhënë një devijim ndoshta të vërtetës ose tematikës që trajtohet dhe ato pastaj nxisin debatet shumëta në publik edhe bëhet një rrëmujë e vërtet kështu. Nuk e di nëse të ka rënë rasti ta shohësh në Kosovë për shembull dëgjosh për raste të tilla. Po, e kam vënë, po siç e theti kjo bëhet vetëm për hatër të debatit, për të ngjallë debat, për të ngjallë klikime, për të folur, sepse sa më shumë të flitet rreth diçka, aq më shumë i bëhet reklam, kështu që nuk ka vlen as të flasim për individ të tillë edhe për media të tilla, mendoj. Megjithatë, Nada kështu, domethënë kanë atë efektin e vet, ndoshta në një masë të publikut, dhe a mendon që ndoshta kjo pjesa tjetër e muslimanëve, ndoshta bashkia islame, ndoshta hoxhallarët, më me kompetencë, do duhet të reagonin pak më shumë në këtë drejtim, që jo se kush të qohet, si i thon, kështu dhe të flas për islamin. Varet duhet edhe nuk duhet. Varet nga situata, varet nga sa e rëndësishme sa ja vlen të flitet edhe të diskutohet. Për shembull, nëse një fenomen ose një person nuk është i famshëm dhe e kërkon famën, siç e kanë zakon, domethënë e kërkon famën përmes islamofobisë ose e kundërta, e kërkon famën duke hequr si fetar, duke hequr si musliman, atëherë mirë është të injorohet. Mos flitet, mos prononcohet askush lidhur me këtë. Por nëse tashmë janë persona me influencë, janë persona të famshëm, persona të famshëm. Po. Nëse janë, atëherë patjetër që duhet të prononcohen teologë, ku diun profesorët e bashkisë islame, duhet që të distancohen edhe ta edukojnë në thonjsa audiencën. Qoftë audiencën muslimane, qoftë jo muslimane, që mbi të gjitha t'i bojkotojnë të tilla emisione, t'i bojkotojnë të tillë persona, sepse ka raste për shembull nëse ke vënë re, i shpërndajnë me niyetin për ta dënuar një fenomen, po ti duke shpërndar, po e promovon realisht, kupton? Kështu që ose mund të flasësh në mënyrë shumë përgjithshme ta dënosh një fenomen në mënyrë të përgjithshme. Është shumë çështë delikate dhe duhet në fjalë. Po, do të bëjmë shumë kujdes, domethënë që mos ta promovojmë ose mos ta reklamojmë diçka. Mund të flasim në mënyrë shumë përgjithshme, pa përmendur për shembull emrin, për mos më i dhënë famë më tepër. Ashtu, me vërtet. Ose nuk e di, duhet vlerësohet rasti nga rasti sepse janë raste delikate dhe do të bëjmë shumë kujdes. Po, patjetër. Mirë, ndërkohë do e them dhe numrin e telefonit ku mund të na shkruajnë mesazhe motra tona që po na dëgjojnë këto momente në +383 45 471 848. Mund t'i bëjnë ndonjë pyetje Nadës, pse jo dhe të na përshëndesin, të na bëjnë me dije që po na përcjellin.
Edhe vetë se I kam 1-2 mesazhe nata, po I lexoj tani. Okay. Pastaj do të vazhdojmë me bisedën. Mësuesja nga Struga na shkruan, ju përgëzoj për emisionin e dashura Lule që I përzgjedhni mysafirët e zonjat guximshme të afta që na bëjnë krenare. Unë do ta pyes zonjën Nada, a e ndjem veten të përmbushur me profesionin që ushtron? Dhe një pyetje tjetër ka pastaj. Pyetja ime e dytë thotë është çka e ka Djola Dostin? Mësuesja nga Struga. Djola Dostin, kemi një mbiemër të përbashkët, mirë po më duket se kemi dhe një origjinë të përbashkët, por nuk jam e sigurt. Po mund të kemi kisht largët, por ende nuk e kam hulumtuar, domethënë të shkoj gjatë gjë. Do kështu shumë nuk di që keni apo. Sepse di që më duket se jemi me origjinë nga njëti qytet të Shqipërisë, prandaj edhe dyshoj domethënë që mund ta shoh, por ende nuk e kam hulumtuar. Po. Kështu më sa di unë nuk kemi gjë. Duhet ta bësh. Kjo është e përfitim. Si gazetare që je, po them duhet ta bësh, duhet të hulumtosh për këtë rast. Po ke të drejtë. Ndërsa për pyetjen e parë, ka shumë gjëra në jetë që më përmbushin, edhe ndërto është edhe profesioni, por nuk është gjë vetëm. Mirë, po nëse do fokusohesh vetëm tek pyetja, domethënë që ka bërë pyetjen për profesionin, a ndjem unë e përmbushur me, kështu ishte, me karrierën që kam zgjedhur? Me profesionin tënd, pra me punën tënde që bën. Po, alhamdulillah, mund të them se ndjem e përmbushur, për arsye se mendoj se kam bërë zgjedhjet e duhura kur kam zgjedhur të studioj fusha të ndryshme. Kjo për arsye sepse fusha të ndryshme domethënë e plotson njëra tjetrën. Atë unë kam një formim në gjuhëtuja, fakultetin e kam bërë për gjuhëtuaja për kthim interpretim. Po. Një master të parë kam në mësuesi anglisht. Pra, deri tani kam profesionin e përkthyesës dhe të mësimdhënies. Masterin e dytë kam në gazetari të përgjithshme dhe tani jam duke bërë doktoraturën në studime të rrjeteve sociale. Gjitha këto domethënë janë një kombinim së bashku, nëse kombinohen së bashku, domethënë janë goxha aset, janë goxha kualifikim domethënë për ta bërë punën sa më mirë, elhamdulillah. Dhe mund të them kështu, domethënë troç nuk të lëm pa punë, sepse I ke nga një profesion, përveç se përkthyeses, mësueses, gazetarisë, rrjeteve sociale, kështu që e kam nga një profesion sido që të vinë punët, sido që të jenë situatat e rrethanat. Nuk mbetëm pa punë. Kjo është ideja. Sepse fillim domethënë kam pas parajgjyku sikur nuk jam e qartë me atë çfarë dua të bëj apo çfarë dua të bëj. Unë kam qenë shumë e qartë që prej fillimit që kur kam marrë medresen, I kam pas qëllimet e qarta dhe I kam bërë zgjidhje domethënë duke I menduar mirë e gjatë. Mashallah. Kështu që nuk kam pishman, alhamdulillah, nuk jam venduar fare për zgjedhjet e mia dhe alhamdulillah ndjem me fat që Allah më ka mundsuar domethënë këtë lloj kualifikimi. Ashtu me të vërtetë, po. A mund të bëhet fjalë ndoshta për një profesion, një drejtim që të flen më shumë shpirt ty kështu, të përmbush më shumë apo që të gjitha ato që I përmende kështu, secila normalisht gazetaria. Nëse do zgjidhja gazetaria, normalisht e kam pasur ndër kam pas pasion. Megjithatë domethënë zgjodha që mos studioj si fillim gazetari, por studioj për kthim interpretim sepse gjuhët I kam pas gjithmonë. Përveç se kam pas pasion, kam pas dhe talent, domethënë, edhe pse normalisht ma kanë theksuar mësuesit e në medresen. Mirë po, domethënë, ajo ëndra ime ka qenë gjithmonë gazetaria dhe zemra aty më flen më shumë, domethënë, është ajo që e bëj më shumë të më shumë pasion se nga gjitha profesionet e tjera. Po, sigurisht është një profesion fisnik kështu. Dhe më duket atraktiv, gjithmonë të mban gjallë, gjithmonë të informuar, gjithmonë në kërkim të diçkaje kështu, nuk bëhesh monoton asnjëherë. Ndoshta kjo është ajo arsyeja pse mbase e duam si profesion. Nada, folëm pak për mediat në Shqipëri, në Kosovë, pak a shumë I përcjell, kështu në përgjithësi ndoshta emisionet e tyre, programacionin, përmbajtjen, të intereson kështu, sa ke kohë ta ndjekësh ndoshta?